flasin për këtë zhvillim brenda opozitës, lidhur me ato çfarë do ndodh, me opinione të ndryshme dhe të kundërta me njëra tjetrën, do flasin vijim, por fillimisht tashmë do duhet ndalen pak te komisioni i morë për Timsin, cili u zhvillua dje ku dëshmuan shumë, më saktë tre personazhe me shumë rëndësi mbi atë që kanë informacion mbi atë çfarë ka ndodhur në sistemin Teams, dhe për zbuluar çfarë ata kanë thënë, kam rëndësi të kem një kolege të vjetër në Euronews, por edhe në media, në Vila Dervishin. Vila, kënaqësi të kem studio për herë të parë, vlerësoj shumë. Përshëndetje. Atë në vit, çfarë ndodhi dje, sepse fillimisht ishte me dyert të hapur, më pas u mbyllën dyert dhe ne nuk morëm vesh asgjë. Flas publiku, ti ke marrë vesh, na trego pak çfarë ka ndodhur. Fillimisht ka dëshmuar zoti Ardit Muça, që ka qenë ish përgjegjës sektorit të IT-s në policinë e shtetit. Pastaj më pas ka dëshmuar Besion Tanuzi, ai ka pasur dhe aty dhe ai ka pasur një detyrë, ish drejtori sistemeve në polici, dhe Ervina Gjane, drejtore e krimit kibernetik. Fillimisht Ardit Muça ka kërkuar që për shkak, dua të citoj këtu dhe të theksoj një fjali të ti, ka thënë që për shkak të sigurisë time fizike, kërkoj që ky komision të zhvillohet me dyert të mbyllura. Kjo bëri pak përshtypje në fillim, sepse u gjithçka. Për sigurim fizike, ai mendoj që ka nënkuptuar se kërcënohet fizikisht, dhe ka dashur të mos e shfaqë imazhin e tij brenda komisionit. Ajo çfarë ka thënë? Një pyetje, ky është personazh njihet publik? Pra, jo. Nuk është personazh i njohur që mund ta gjesh. Jo, që mund ta identifikosh apo që mund ta kërkosh dhe të dalë lehtësisht. Jo, jo, nuk është një personazh. Ka mbajtur një profil të ulët. Në komision ka duar dhe ka thënë që ka mbajtur vetëm 9 ditë postin e drejtorit të teknologjisë dhe informacionin në policinë e shtetit, sepse më pas dit. Vetëm 9 ditë, okay. Sepse më pas nga drejtori i përgjithshëm Muhamet Rumbullaku është bërë pavlefshmëria e emërimit. Okay. Dhe është shumë administrative gjëra, me procedurë administrative gjëra shumë të vështira për të kuptuar nga publiku i thjesht. I shmangim gjëra burokratike, dalim të thendishëm. Erëndësishme është që ai ka mbajtur vetëm 9 ditë dhe më pas ka deklaruar që më është bërë pa mundur vazhdimi në punë në këtë post. Dhe është larguar me dorëheqje prej aty, sepse ka pasur mos marveshje me Ervin Muçën, që ishte emëruar ndërkohë drejtor, pra ka midis dy drejtorave ka filluar të ketë një përplasje. Si është ndodhur në ndonjë. Po. Dhe kështu që më tej Ardit Muça ka qenë sipas asaj që ne kemi mësuar, ka qenë shumë koherent dhe shumë korrekt në ato që ka deklaruar në komisionin hetimor, ka shpjeguar të gjithë procedurën, se si bëhej ky backup i famshëm. Po. Që të gjithë jemi shumë kurioz për ta kuptuar, por që shumë pak e kuptojnë. Ka thënë që ndërhyrja e zotit Muça ka qenë jashtë gjithë rregullave dhe në shkelje, po patjetër. Ka qenë në shkelje të gjithë procedurës, të gjithë rregullave që bëhet ky proces, po. Dhe ka deklaruar që sepse aty Arditit i është bërë dhe pyetja nëse i njifte personat e tjerë, të tjerë që ishin shoqëronin, dhe ka thënë që nuk njifte asnjë, pra të gjithë personat kanë që ka sill zoti Muça kanë qenë jashtë drejtorisë policisë, nuk kanë qenë punonjës. Dhe kështu tjetër çfarë mund të themi për Arditin? Muça gjithashtu ka qenë... Kurse, Muça, që mos e ngatroj. Ardit Muça. Ardit Muça dhe Ervin Muça. Oke, okay. Përdojmë më mirë emrat në Ervin që mos e ngatrojmë. Po. Pa tjetër. Ate Arditi që farë ka thënë? Pra, që farë mund të qoshti nga dëshmijet e që ja vlen të evidentohet dhe që farë të thuat në publik? Që farë gjëja më e fort për ty, përveç fakti që kjo që tha, që the është... Të gjitha ato që ne kemi parë në publik gjatë gjithë kohës, për shembull si u ndërhyjat natë, gjithë procesin, pse gjithë natën ka vazhduar ky procesi i ndërhyrjes në Teams. Të gjitha këto Arditi i ka thënë me detaje. Ka preferuar që të qëndroj me dyert, me dua ta theksoj këtë,
të qendrojnë dy të tjerë për shkak të sekretit hetimor ka theksuar ai. Kështu që nuk mund të themi shumë me detaje se çfarë detaje ka dhënë të tjera për këtë proces zoti Muça. Okay. Pastaj vim tek Besion Tanuzi. Besion Tanuzi, po. Besion është Tanuzi. Ish-drejtori i sistemit ish-drejtori... në policinë e shtetit. Çfarë do të thonë ish-drejtori i sistemit? Është pjesë e sektorit të drejtorisë teknologjisë dhe informacionit. Që është në varësi të? Është në varësi të kësaj drejtorie, po. Të teknologjisë dhe informacionit. Sistemet janë okay, shumë, okay. Janë ky personazh Tanuzi ka është emëruar dhe është futur në drejtorinë e policisë së shtetit në departamentin e teknologjisë dhe informacionit me propozim të Ermin Muçës. Okay. Pra ka sill shokun, siç ndodh. Rëndom, mm-hmm. Do thonim përsërish. Dhe ka qëndruar vetëm një muaj në detyrë, vetëm kur si, me sa duket e ka kuptuar shumë shpejt që gabimi njëse, ishte. Ky një muaj që ka qenë periudhën që është bërë backup apo jo? Apo nuk e dim të. Po. Pra ka qenë një muaj brenda periudhës që është bërë backup. Po, u godit në dy gusht timsi. Po. Pas një muaji zotria Tanuzi ka dhënë dorëheqje. Okej, okay. Pra ka qenë detyrë gjatë momentit që është bërë gjëja, e kuptova. Po, në deklaratën e tij dje edhe ky ka kërkuar që komisioni të zhvillohet me dyert të mbyllura, sepse kishte edhe ky informacion të klasifikuar, por nga ajo që kemi mësuar nuk ka pasur ndonjë informacion të klasifikuar, thjesht ka dashur të shmanget për të qenë i identifikuar në publik. Identifikuar publikisht, gjithçka që ka thënë ja ka veshur me përgjegjësi zotit Ervin Muça. Shokut vet. Po, okay. ka deklaruar që un kam qenë aty thjesht në urdhrat e shefit tim, kam zbatuar ato që më ka thënë zoti Ervin Muça. Mm-hmm. Dhe nuk kam marrë gjë përsipër në kuptimin që pse ndodhi, pse hyri, pse u godit, pse duhet bëje ky backup, mm-hmm. pse duhet merreshin të dhënat e të tjerë e të tjerë. Pra ja ka un kam fjalia kryesore që zoti Tanuzi ka thënë është kam zbatuar urdhrat e zotit Ervin Muça. Dhe përgjegjësia sipas gjithçka ajo që nga e zotit Ervin Muça. Okej. Okay. Më pas Tanuzit ka deklaruar Ervina Gjana. Ervina Gjana. Që është drejtori i krimit kibernetik në policinë e shtetit. Po, aktualisht është drejtori i krimit. Është ende në detyrë? Po. Është ende në detyrë. Zonja Gjana dhe zonja Gjana, në fakt zonja Gjana ka deklaruar fillimisht që edhe unë meqense të tjerët e bën komision. Bën edhe unë, po më duhet mbytur. Okej. Okay. Po, por megjithatë si ta vendosni ju ka thënë zonja okay. Gjana, nëse doni të hapur, unë jam e hapur. Nëse okay. doni po, komision. Meqë ata kanë bërë ta mbytur. Meqë po. Dhe kështu që kanë vendosur. Ky komision a bëhet për të informuar publikun apo se këtë po munduam të kuptoj tash ju. Parimi dhe themeli i këtij komisioni është për të informuar qytetarët. Po, zoti Gogu, që është dhe nënkryetari i këtij komisioni, tha që ne nuk jemi këtu tha për show, tha. Okay. Po jemi tha për të përmirësuar ligjin dhe për të kuptuar si ka funksionuar gjët. Po okay. Në fakt. Dalim me zonën e Gjana. Zoti Gogu ka do kemi mundësi ta kemi zonën e Gogu. Do kemi mundësi ta kemi zonën e Gogu, do ftohet do ftohet në studio. Nga transparenca. Do ftohet në studio kur të jemi zonën e Gogu. Po, patjetër me kënaqësi. Po, te zonja Gjana është fakë deklaruar. Zonja Gjana ka deklaruar që i është bërë një pyetje aty se si është punësuar në drejtorinë e krimit kibernetik, si e ka mësuar që këtu ekzistonte dhe kishte një post të hapur për të konkuruar për këtë post, ka thënë që e mora vesh mes miq, midis miqve të mi. Në momentin që e kanë pyetur atë ditë që keni konkuruar, kush ka qenë me juve konkurrent të tjerë, ka thënë që nuk mbaj mend as kush ka qenë dhe nuk mbante mend as datën që ka bërë konkurs. Që ka bërë konkursin. Amin. Si jeni punësuar, ka qenë një nga pyetjet e tjera të komisionit dhe ajo ka thënë me mik. I ka pranuar, po mirë kështu, më mirë kështu. Më mirë ku i pranon gjërat. Po, dhe nuk ka preferuar ta tregoj mikun se si është punësuar. A do të thonë është punësuar mikun është akoma në punë? Po. Mm. Për pjesën e se si sepse duhet të sqarojmë diçka thimi që drejtoria e krimit kibernetik është një strukturë hetuse. Mm-hmm. Dhe jo çdo kush mund të punojë aty. Pra duhet të jetë duhet ca nivele ca duhet të ketë një profil hetuesi ai që duhet ta mbajë këtë postin. Dhe është pyetur zonja Gjana për këtë gjë, për hetimin, dhe ajo ka thënë që nuk un kam punuar më herët me hetimin vetëm tek avokati i popullit, por nuk kam
Okay. Nuk kam një shkollim hetuar për të bërë këtë. Kto kanë qenë pak a shumë thimi dhe në vazhdim në datën 26 qershor është lënë e komisionit dhe mbledhja e komisionit të radhës ku do të në orën 11 ku do të dëshmojnë Vlora Hyseni, shefja e Shishit. Ah, okay. Enri Ndoni është drejtori i sistemeve aktualisht në policinë e shtetit. Ze Flaska, drejtori burimeve njerëzore në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, Neritan Albati, drejtori i departamentit të policisë kriminale dhe Saimir Boshnjaku, drejtori i departamentit për kufirin dhe migracionin. Të shohim si do zhvillohen gjërat këtu. Nevila, shumë faleminderit. Faleminderit që ishe në studio. Të uroj punë të mbar. Faleminderit.